Lani i Saliu shkatërë Shqiprin, e meni që ati, si e haroj e 14 shtator në atë dhe, si haroj vrasit, si haroj gërdesit, si haroj edhe e që burin më të matë, a i zdi gramatik në gjurë Shqipe, edhe vazhdojnë të japin me në Shqiptarve në televizion, me duke bërtitur, të me rronë dhe edhe fmit, mënyra e komunikimit është e tukshme, njeri u komunikon për të përfituar, vetë në rast parë për të përfituar shoqëria dhe për të përfituar e armja. Në rast se ne do të jemi militant, atëherë do të mbetet populli pa bukë, pa mirëqenie, pa arsim, analfabet, sepse bëhemi militant të lulëshim bashkë, që ndërton vilat, është e turshme. Si mund të ndërtosh një vilë të tillë edhe të kërkosh votën e shqiptarëve, është e turshme. Prandaj shqiptarët duhet të vënë gjysmën e kokës, ti përcaktojnë saf njerëzit e punës dhe njerëzit dilenci që dalin me thashë theme edhe bën akuzat të pavendës.